Atëherë kanë kaluar më shumë se 2 javë nga zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit, ndërkohë që është rikonfirmuar Partia Socialiste, konkretisht në qarkun Durrës ne kemi 8 deputetë për Partinë Socialiste dhe 6 për Partinë Demokratike. Ju keni qenë drejtues politik për njësinë administrative SUK. Opozita ndërkohë artikulon vazhdimisht blerjen e votës dhe presionin administratë dhe jo vetëm, duke kërkuar madje edhe ripërsëritje të procesit në nën qarqe ku përfshihet edhe i Durrësit. Konkretisht aty ku ju keni punuar, si ka qenë situata? Mund të flasim për blerjet e votës dhe presion? Atëherë përshëndetje. Ju sot gjetëm. Faleminderit për ftesën. Po kanë një të vërtetë që shqiptarët u ftuan me datën 25 prill për të shprehur verdiktin dhe vullnetin. Për shoqërinë demokratike është një ngjarje nga më të jashtëzakonshmet për këtë vërtetës, sepse e cila përcakton zgjedhjen dhe vullnetin e qytetarëve se kujt do t'i japim besimin politik për t'u menaxhuar jetën politike, sociale dhe ekonomike. 25 prilli, për këtë vërtetës, jam i bindur që në mos sot nesër do të hyjë si një ngjarje e errët për zhvillimin demokratike shqiptare. Unë nuk do t'i përqendrohem totalisht zonës të cilën unë e kam mbuluar si drejtues politik i qarkut të Durrësit, sepse jam ish kryetari i Partisë Demokratike, për njohje dhe kontakte që kam dhe për konfidencën që kemi dhe me median tuaj dhe me studion tuaj, do të tejkaloj pak timitin e komunikimit dhe nuk do përqendrohem vetëm për suksin. 25 prilli ka qenë për hir të vërtetës një ditë e organizuar deri në detaje nga kundërshtari politik për të deformuar vullnetin e qytetarëve nëpërmjet votës, e cila në demokraci vota është një nga gjërat më të shëjta. Por për hir të vërtetës demokracia shqiptare si e ka arritur kur të përdojë mi fjalë atë çfarë qytetarët kërkojnë dhe duan nëpërmjet vullnetit të votës. Dalim më konkretisht tek pyetja juaj. Unë para se të dalim më konkretisht tek pyetja juaj, kam dëshirë të kap disa momente të cilat janë shumë të rëndësishme. Pra, si forcat politike edhe qytetarët u ballafaquan me datën 25 prill. Kemi zhvillime të fuqishme brenda opozitës, zhvillime të cilat kanë patur një impakt të jashtëzakonshëm mbi demokracinë shqiptare. Kemi bojkotimi apo më saktë dorëzimi i mandateve, bojkotimi i zgjedhjeve vendore, bojkotimi i komisioneve që prodhuan pastaj reformën e drejtësi, kemi marrëveshjen e famshme të 5 qershorit dhe kemi ligjet që prodhuan 25 prillin referuar marrëveshjes politike. Janë pikërisht këto elementë të cilat për hir të vërtetës kanë ndikuar drejt për drejt tek rezultati i zgjedhjeve. Shqiptarët u ballafaquan nëpërmjet votës për të shprehur vullnetin e tyre politik. Unë gjej rastin të rikonfirmoj, tash do dal tek zona ku un kam mbuluar, zona e Suktit, e cila është një zonë goxha e vështirë. Për vetë problematikat që ka si zonë, qoftë problematikat ekonomike, qoftë interesat që ka pushteti qendror dhe pushteti vendor, infrastruktura dhe përbërja shoqërore e atij komuniteti. Unë gjej rastin të falenderoj çdo banor të Suktit, të ish bashkisë Sukt, i cili ka mirëpritur komunikimin jo me mua si qytetar, por me mua si drejtues politik dhe me ekipin dhe me bashkëpunëtorët e mi. Njëkohësisht gjej rastin të falenderoj strukturat e Partisë Demokratike dhe bashkëpunëtorët e mi, të cilët prodhuam një vullnet që tjetërsoi dhe arritëm deri diku të mbrojmë me çdo kusht vullnetin që shprehen qytetarët e Suktit. Por çfarë është ky vullnet? Dhe si erdhëm ne deri në këto momente që te ky vullnet? Ka momente vërtet që ndoshta në një intervistë tjetër është mirë të flasim më hapur se çfarë ka ndodhur realisht me datën 25 prill. Në një intervistë tjetër. Sepse pyetja juaj, pra u fokusua këtu edhe unë do të përfokusohem tek pyetja juaj, pavarësisht se ju kërkova ndjesë dhe kërkova edhe dola jashtë objektit pyetjes tuaj. Sepse para se edhe nëse do t'jap dhe përgjigje juve, 25 prill ka qenë një krim elektoral. Sepse për të përdhuar 25 prillin ka patur një makineri të tërë politike shtetërore, të pushtetit qendror dhe vendor,
çdo strukturë e shtetit dhe çdo segment i tij ka qenë në funksion të 25 prillit për të deformuar vullnetin e qytetarëve. Mjafto të shikosh hapat e ndërmarrë 3 ditët e fundit nga administrata vendore dhe qendrore, ofertat dhe transferta që ju kanë bërë qytetarëve apo familjeve, të cilët kanë ndikuar drejt për drejt në rezultat. Presione pa fund, makinacione pa fund. Me të drejt të lëshikusit, kanë të drejt në drejtoj një pytje, atyre zoti qytetar, apo zoti Osman, kur keni konstatuar gjithë një morit të tilë problematikash, përse keni heshtur dhe se keni denoncuar. Së pari, unë kam qenë drejtus politik. Së dyti, opozita nuk ka mekanizmat për të arritur dhe për të dokumentuar dhe për faktuar instrumentet të cilët i realizojnë mekanizmat dhe strukturat shtetërore. Me aftot shikojmë disa element shumë të thjesht, janë institucionat kontroluse, dhe para shqiptarve do të dalin shifra të frikshme që makinaria shtetërore ka vendosur në funksion të tjetërsimit të vullnetit të qytetarve. Një administrat e te i fryrë, duke filluar që nga qesi, keshi, ujësielësi dhe çdo ndërmarje, dhe policia bashkjake, çdo ndërmarje, çdo administrat është te i fryrë. Kanë arritur sa që kanë dhënë dhe rroga, rrogë të dytë, në funksion të zgjedhjeve. Pra administrata shqiptare është mësuar të marrë rrogë të dytë, kur buxheti i shtetit ka patur fuqinë të përballonte shpenzimet të tilla, por këtë radhë janë dhënë në funksion e vetëm të zgjedhjeve. Administrata shqiptare ka rreth 9 muaj apo një vit, e cilë është përballur me presionet e drejtë për drejta për të dorëzuar kartat e identitetit. Për jëllë vërtetës është një tejkalim i frikshëm, apo një shkelje drejtë për drejtë e drejtëve të njerëzit. Elementët që ka përdorë struktura shtetërore për të deformuar vullnetin e qytetarëve janë më shumë se të frikshme. Edhe unë, për të përmbyllur, dhe për të filluar të pyetjet më konkrete dhe përgjigjet më konkrete, mund të them që ajo çfarë ka prodhuar 25 prilli është diçka më shumë se e frikshme. Për hir të vërtetë, përball qytetarëve dhe sistemit të demokracisë shqiptare. Megjithatë, kjo situatë dihet nga opozita, pra e dinte se ku po shkonte opozita. Duhet dikush të mbajë përgjegjësi? Patjetër, sepse çdo rezultat, çdo ballafaqim ka një rezultat. Për çdo rezultat, fituesi merr medaljen e artë dhe i humsi do të marrë atë çfarë i takon. Unë kam dëshirë të jem pak konkret tek përgjigja juaj, gjej rastin që u rikujtoj, në cilësinë e ish kryetarit të Partisë Demokratike në 2015, kur zonja Duma humbi bashkinë. Ajo që u prodhua 25 ka qenë një strategji e njëjtë ajo që u prodhua në 2015 me Gredën Duma, i kam kërkuar zotit Basha dorëheqjen time si kryetar i Partisë Demokratike. Pavarësisht se ishte rreth 7 muaj që isha në cilësinë e kryetarit të partisë, por ndjeva përgjegjësinë politike dhe i kërkova dorëheqjen dhe reagimin tim nga drejtues i Partisë Demokratike. Por të rikthyer tek pyetja juaj. Kam qenë kritizer dhe jashpër ndaj atyre që kanë kërkuar largimin e zotit Basha këto momente. Me të drejtë, ju mund të më thoni që arsye që ju e kërkuat largimin kur humbët dhe keni qenë kritizer ndaj atyre që kërkuan largimin e zotit Basha. Unë di shumë gjëra çfarë ka ndodhur në terren. Partia Demokratike po grumbullon fakte dhe dokumenta, të cilët jam bindur që i ka dokumentuar, një pjesë të cilëve edhe unë i kam dhënë në dispozicion ato që kanë qenë objekt dokumentimi, do të i paraqes pranë institucioneve përkatëse për të nxjerrë të vërtetën reale që rezultati 25 prillit është thjesht një deformim. Arsye që kam qenë shumë kritizer ndaj atyre që filluan më njëherë që ditën e dytë, pra me 26 dhe 27 prill të sulmojnë zotin Basha, ka qenë sepse asnjë nga ata nuk ka qenë pjesë e fushatës elektorale. Asnjë nga ata nuk ka qenë pjesë kontribuese në këtë fushatë për të shërbyer demokratëve, Partisë Demokratike
për një rezultat ndryshe. Asnjë nga ato nuk është ballafaquar me presionet, me dhunën, me përballjen, me pushtetin dhe me mekanizmat e pushtet-shtetit për të patur një rezultat ndryshe. Kjo ka qenë një nga arsyet që unë kam qenë shumë kritizer ndaj këtyre. Vim tek momenti I leadershipit të Partisë Demokratike. Absolutisht do të jem shumë korrekt sepse më intereson më shumë Shqipëria për këtë vërtetë se partia. Më intereson më shumë demokracia se sa partia. E dua sistemin sepse kam 30 vjet që investoj për demokracinë. Zoti Basha, në cilësinë e kryetarit të Partisë Demokratike dhe ekipi I tij, absolutisht janë pjesë e përgjegjësisë sepse lideri gjithmonë e ka për detyrë të tij në pozicionin dhe në përgjegjësitë që merr për të qenë vizionar mbi atë çfarë prodhon sot dhe mbi atë çfarë ndërton nesër për të marrë shpërblimin sot dhe nesër. Kto janë pjesë të përgjegjësisë, po janë hap pas hapi. Unë gjatë këtyre ditëve kam qenë jam dhe do të jem në mbështetje të Partisë Demokratike dhe të Zotit Basha për të dokumentuar çdo tjetërsim të votës. E rikthehem prapë dhe I qëndroj deklarimin tim që vullneti I 25 prillit është një vullnet totalisht I tjetërsuar. Nga mekanizmat e partisë në pushtet, Partisë Socialiste. Ju tha që dini shumë gjëra në terren. Çfarë po thonë? Është shumë e thjeshtë ato që dinë gjithë shqiptarët. Çdo instrument I partisë në shtet është vënë në funksion të fushatës elektorale, duke filluar që nga presionet e qytetarëve, që nga ndihmat ekonomike, që nga lejimi I ndërtimeve pa leje. Grumbullimi I kartave, ofrimi I mundësive për shërbime në kundërshtim me ligjin, presione të ndryshme, çdo drejtor, administrat, nën punës I shtetit dhe I pushtetit, kanë qenë në funksion çdo ditë në terren duke ushtruar presion dhe trusni. Ju më të drejtë të thoni që o zotëri pse si ke denoncuar? Po, I kam denoncuar. I kam denoncuar përballë qytetarëve. Sepse për të denoncuar tek organet duhen prova dhe fakte. Në situatën aktuale të qytetarëve, ku varfëria, mjerimi, presioni shtetëror dhe I krimit përballë qytetarit, është e vështirë që qytetari të guxojë, të dokumentojë apo të konfirmojë atë çfarë ka ndodhur realisht. Unë po ju them të kundërtën e kësaj që ju thash juve. Ku janë institucionet shtetërore të cilët e kanë për detyrë dhe obligim për të mbrojtur qytetarin dhe ligjin, për të zbatuar ligjin në funksion të zbatimit të ligjit dhe të mbrojtjes së qytetarit. Por janë pikërisht këto institucione të cilat kanë qenë pjesë e makinës elektorale të Partisë Socialiste për të deformuar vullnetin e qytetarëve. Faktet shumë shpejt do të ballafaqohen në institucionet përkatëse referuar kodit të zgjedhor. Ju konfirmoj që do dalin fakte të cilët pra do të jo do vinë pikpyetje, por do të rrezojnë datën e 25 prillit. Që do të thotë do ndryshoj situatën, do të ndryshoj rezultati, do të kemi një ripërsëritje të zgjedhjeve, çfarë pret Partia Demokratike pas kësaj? Ka dy momente, çfarë pret Partia Demokratike. E para punës është momenti politik. Se si kryetari Basha dhe bashkëpunëtorët e tij do ta trajtojnë datën 25 prill. Unë jam I bindur që do ta trajtojnë me përgjegjësinë më të lartë politike, e cila do thotë që me atë çfarë ka ndodhur dhe dokumentacionin të cilat strukturët e Partisë Demokratike, jo vetëm Durrës, por në gjithë Shqipërinë I kanë vendosur në dispozicion Partisë Demokratike, jam I bindur që do të jetë një qendrim I prerë dhe I qartë I cili nuk do të njohë rezultatin e datës 25 prillit. Pastaj se si do të shprehen organet të cilët kanë autoritetin për të shprehur referuar dokumentacionin që do I vendë në dispozicion Partia Demokratike dhe aleatët është çështje që ju takon organeve. Unë nuk shpresoj shumë që organet të cilët janë të zgjedhur nga partia në pushtet mund të japin të drejtë opozitës, sepse janë pikërisht dhe këto organet që kanë qenë pjesë e këtij skenari, e kësaj makinerie që kanë deformuar vullnetin dhe votën e qytetarëve. A ishte e duhur lista e kandidatëve për deputet për qarkun Durrës? A ndikoja ju në rezultat? Ka një të vërtet që ne mund të themi fjalë që shumë element kanë ndikuar. A ishte më mira? Strukturat lartë kanë vlerësuar që ka qenë më mira. Për mua kam patur, si them, rezervat e mia. Por përballë këtij fakti,
nuk mendoj me fjalë që ishte pikrisht lista e cila solli apo përdoi 25 prillin. Jo. Të gjithë kandidatët për hir të vërtetës, kush më shumë dhe kush më pak, dhan eksperiencën më të mirën e tyre të mundshme. Pastaj, se sa çdo individ I cili ishte pjesë e përzgjedhjes, e kishte më të mirën e tij të mundshme, është çështje formimi, çështje kurajë, çështje organizimi dhe mekanizmat që ditë të ndërtoj një fushat elektorale. A ka patur mangësi? Absolutisht ka patur mangësi. Sepse janë problemet të cilat janë të trashguara, është një analizë e gjërë që kërkon që vetë partia demokratike, unë do t'i shpreh mendimet e mi, do të tashif me shumë përgjegjësi, qoftë në formë dhe në përmbajtje, qoftë në burime njerëzore, qoftë edhe në angazhime, qoftë në skema dhe në strategji, e cilë për mua duhet bëjë një tjetërsim apo një transformim rrënjësor pjesë-pjesë për të ballafaquar nesër në ditë pra në mujt shumë të afërt mendoj unë, qoftë në përballjen vendore apo qoftë në përballjen në ripërsëritjen e zgjedhjeve. Megjithatë lista dhe madje edhe drejtimi politik I qendrës Durrës nuk solli figura të reja politike. Ka që vështirë është të gjendë në Durrës figura të reja politike? Çështë vështirë, nuk besoj mi fjalë që mund të shtrohet në këtë lloj forme, sepse qytetarë shqiptarë, pjesë dërmuese e elitave janë zhgënyer nga politika. Një pjesë e madhe janë larguar jashtë vendit. Ato që janë pjesë reale vërtet mi fjalë e vlerave shoqërore dhe intelektuale dhe qytetare të shoqërisë, duke parë zhgënimet e her pas hershme nga politika, kanë parë modelin të merren me vetveten dhe me familjen. Kjo është një zgjedhje personale e gjithë secilit. Unë do t'i këshilloj me fjalë që do ishte mirë që secili nga këto qytetarë të ishte më kurajoz për të bërë pjesë e procesit politikës, sepse për aq kohë sa intelektualet dhe qytetarët, edhe shkencëtarët janë të tërhequr nga politika, niveli I klasës politike do të jetë ky. Pra në mungesë të kurajës së qytetarëve, detyrimisht do të kemi pikrisht po këto elementë të cilët qarkullojnë dhe riqarkullojnë. Është një lëvizje ciklike, se punon një rrethi, pra një lëvizje brenda rrethit. Pas 4 vjetësh ikën njëri, vjen tjetri. Unë jam kundër këtyre modeleve, por jam përballë të faktit, ky është modeli të cilët dhe politika lart ka interes. Ka interes sepse duke qenë sa më kufizuar pjesëmarrja e elitave, detyrimisht do të kemi menaxhime jo të frytshme, siç janë Megjithatë, unë përsërisë, kam parasysh u ofru në zonë ku mbuloja, shpeshherë ka qenë e pranishme kandidati për deputete zonja Manuela Luku, apo Erzen Laçi, kishin dy figurat reja, për jetë të vërtetës përduan dhan energji pozitive, pa mërësisht se cili në stilin e ti, por dhan një model ndryshe. Dhe aji rezultat është produkt I asaj qëfar ofruam ne, por Për jetë vërtetës, puna që është bërë dhe situata ekonomike, situata politike, situata sociale, varfria mbijërimit, duhet kishin dhënë një rezultat totalisht ndryshe nga e që u prodhua. Por, mekanizmat e shtetit ishin aqë agresive ndaj qytetarit, sa që për jetë vërtetës është e frikshme, në qofë se në gjithë bashkë nuk do të reagojmë, është e frikshme. Ndaj këtij sistemi nuk mund të reagohet në mënyrë individuale. Këtu ky sistem duhet të ndryshojë modelin e menaxhimit, qoftë vetvetes, qoftë pushtetit, qoftë të marrëdhënies me qytetarët. Është e pafalshme që në 2021-shin të ushtrohet një trashëni dhe presion, qoftë edhe për ndihmën ekonomike një qytetari, vetëm për të deformuar vullnetin e votës. Një qytetar I cili ka dëshirë të bëjë një investim në familjen e tij, të imponohet e dhënia apo mosdhënia e lejes së investimit për bërë një merrementim në banes, vetëm për të deformuar votën. Akoma pas 30 vjetësh, shqiptarë diskutojnë akoma legalizimet dhe hipotekat. Është e pafalshme. Pjesa përgjithësisht është dhe partia demokratike, që kishte pushtetin 2005-2013. Është e pafalshme që akoma ne të përdorim hipotekat, legalizimet, për të deformuar vullnetin e qytetarëve. Është e pafalshme në fjalë që ne të marrim njerëz me kontratë pune, për një muaj apo dy muaj në punë, dhe Po sa po të marroj procesi zgjedhor, mas një muaj, ato janë përsëri në rrugë. Kjo është përdorja e qytetarit. Është e pafalshme që akoma të ofrohen dima, qeska me ushqime për të marrë vullnetin e qytetarit.
i jep sot 50.000 apo 100.000 lekë të vjetra, I merr votën dhe për 4 vite do t'i marrësh 10 fishin, sepse një pjesë e mirë e kësaj paraje që është vënë në qarkullim dhe në funksion të fushatës për deformuar vullnetin e qytetarëve, absolutisht këto e kanë filozofi për të prodhuar abuzimin nesër me qytetarë për të kompensuar këtë çfarë harxhuan sot. Dhe pikrisht duhet një kurajo qytetare për të ndryshuar këtë lloj modeli. A mundemi dot një fjalë që fushata zgjedhjeve dhe zgjedhjet janë një ditë më së normale për qytetarë shqiptar. Kur shqiptarë dhe qytetarë të ballafaqohen me alternativat, me mundësitë, por jo me trushni dhe presione. Edhe kanë një të vërtetë, dhe kjo duhet të thënë me zot lart. Ballafaqimi midis opozitës dhe partisë në pushtet në raportet e makinerisë elektorale as nuk mund të krahasohet. Shteti dhe pushteti kanë qenë pjesë e makinerisë elektorale të Partisë Socialiste. Dhe ky vullnet I shprehur tek kutitë e votimit është një vullnet I tjetërsuar, I deformuar në trushtinë dhe presionin e hapur të partisë shtet. Çdo element I krimit apo I pushtetit kanë qenë pjesë e kësaj fushate elektorale. Ju përmendët zonjën Manuela Luku, si kandidatë për deputetën, e cila për hir të së vërtetës ka marrë një numër të lartë vota, duke rënë titullore e dytë pas kandidatit Igli Cara. A mund të thuhet të ishte normale që këta që kanë marrë pikërisht këtë besim nga populli të ishin në parlament në krahasim dhe në raport me ata që janë në pjesën fituese të listës? Për hir të vërtetës do ishte jashtëzakonisht mirë, kështu si e citoni dhe cilësoni ju. Por politika shqiptare nuk është quar shumë për përgjegjshmëri. Politika shqiptare më shumë luan, pra aq kohë, sepse unë kam parë dy momente, sepse këto janë problemet më të Partisë Demokratike, të cilën unë do të kishte dëshirë t'i shprehesha tek strukturat e Partisë Demokratike. Kemi dy momente. Momenti I parë është dëshira e madhe e shumë individëve për të kandiduar. Nuk lejmë mekanizëm mik, shok, fantazi dhe ide, për të vendosë emrin tek lista e kandidatëve. Momenti I dytë pastaj kur vijnë emrat. Gjithkush I ka dëshirë të luajë jo për partinë, por të luajë për individin. Unë kam qenë I qartë në pozicionin tim. I kam shërbyer subjektet politik Partisë Demokratike që ka qenë numri 9. Kandidatat kanë qenë pothuajse as pak të preferuar nga ana ime. Dalim tek pyetja juaj tek zonja Luku. Për hir të vërtetës kështu duhet të qëndrojë. Përgjegjësia politike përballë partisë dhe elektoratit. Kandidati I cili ka marrë më shumë, atij I takon e drejta të jetë pjesë e përfaqësimit. Pastaj sipas renditjes. Po çfarë kemi? Unë pse citova pak më parë? Pra ne kemi një marrëveshje politike të datës 5 qershor. Dhe kemi ligjet e miratuar nga parlamenti aktual që është një turp. Pra ky parlament pas dorëzimit mandateve nga Partia Demokratike, çfarë ka paraduar? Prodhuar dhe cilësia e këtij parlamenti do të jetë një turp kombëtar, por pas sa të jetë turp kombëtar është turp edhe I shoqërisë dhe I klasave politike që na përfaqësojnë. Dalim tek vjemi arsyetimit. Pra kemi një marrëveshje politike të 5 qershorit dhe kemi ligjet të cilët miratoi ky parlament I famshëm. Dhe për hir të vërtetës, ajo ligjet që miratoi parlamenti referuar 5 qershorit nuk kanë asnjë pikë të përbashkët. Kjo është përgjegjësi dhe të majtës dhe djathës. Partia Demokratike do të ushtron dhe të trushtni dhe në bojkot zgjedhjesh përballë këtij skenari o gurzi. Dhe ajo çfarë u prodhua, u I skenua, kemi rezultatin e 25 prillit. Nëse ju do të ishit në krye të Partisë Demokratike Durrës, do të kishit organizuar të njëjtën fushat? Absolutisht jo. Totalisht. Që do të thot? Që do thot, unë do të marrë pjesë në strukturat e Partisë Demokratike, do t'i bëj prezente idet e mija dhe shqecimet e mija dhe dalafëgjimeve. Partia Demokratike ka nevoj jo për një rif themelim, si që kanë dëshirë të shprehin shumë. Politika është shumë e thjeshtë. Politika është çështje përgjegjësie, çështje angazhimi. Nuk është çështje kulisash. Sa më hapur të jetë partia, aq më produktive do të jenë dhe njerëzit që do të jenë pjesë e ofrimit të kësaj. Pjesë të Partisë Demokratike ka njerëz të mrekullueshëm, ka kontributor të jashtëzakonshëm, ka asete që janë njerëz të thjeshtë që ke kënaqësi të bisedosh, ke kënaqësi të kesh për krah,
ka njerëz të thjeshtë që ndoshta diskutojnë bukën e gojës, po janë aq kurajoz dhe ekstrem sa që nuk kanë frikë për ballën as me pushtetin dhe as me krimin. Siç ka dhe njerëz që janë thjesht lëpirsa të pushtetit dhe të kryetarëve. Dhe nëse unë do isha kryetar partie, absolutisht do ndërtoi një skenar totalisht ndryshe. Dhe Partia Demokratike e ka të domosdoshme t'i rikthehet vlerave të ditës së themelimit të saj. Me 8 dhjetor ka filluar lëvizja për rrëzimin e regjimit dhe me 11 duke gdhirë 12 është krijuar Partia Demokratike. Dhe një nga kolonat kryesore të Partisë Demokratike është liria. Partia Demokratike ka nevojë shumë të tepër liri brenda Partisë Demokratike. Ka nevojë për shumë të tepër demokraci brenda Partisë Demokratike, sepse siç janë siç është liria dhe demokracia brenda partisë, ashtu do të jetë edhe produkti nesër, dhe nesër kur të jesh parti në pushtet. Sepse po u cënua liria brenda partisë, detyrimisht edhe nesër kur të jesh në pushtet do të kesh problematika. Pra, mendoj dhe besoj që Partia Demokratike ka nevojë për ndryshim pothuajse rrënjësor për sa përket formës organizimit dhe formës së modelit përfaqësimit. Dhe po të isha pjesë e kandidaturave, ju sigurojmë fjalë që në vërsi të votave që do merja, do marrja pjesë në përgjithësisë. Nuk e kam thirrje për askënd, nuk e drejtohem as kërkujt. Gjerasin t'i falenderoj, dhe ato që s'kan marrë vota, dhe ato që s'kan arritur pritshmërinë, por sinqerisht ju drejtohem të jenë më kurajoz dhe më përgjegjshëm përballë asaj që i vlerësuan qytetarët. Pra, 25-a për secilin nga ato ka qenë çmimi real që ato meritojnë përballë qytetarëve. Dhe në varësi të atij të çmimi, duhet të marrin përgjegjësitë e tyre. Nuk është kusht të kesh një mandat për të përfaqësuar në parlament, kurse kam patur kur ëndër dhe ju siguroj që nuk do të jetë kur nga preferencat e mia, sepse shumë e rëndësishme për shqiptarët është mënyra se si funksionon dhe zhvillohet demokracia. Jo kush ulet në atë karrige. Mjafto të shohim me kush janë ul në atë karrige, ka patur dhe kalagjoz dhe ignorant. Nuk do kishe dëshirë kur të ulsha në të lloj karrigesh ku janë ul qoftë njëra kategori, qoftë dhe tjetra. Siç ka patur dhe shumë lëpirsa dhe nuk janë pjesë as e të parëve, as e të dytëve, as e të tretëve. Dhe unë do të kisha dëshirë që secili nga miqtë e mi, që gjej rastin edhe t'i përshëndes, edhe t'i uroj, pavarësisht ato nuk më kanë uruar që unë fitova suktin, edhe unë suktin fitova në shërbim të Partisë Demokratike. Kjo është çështje modelesh dhe mentalitetesh, është çështje kurajosh. Unë gjej rastin t'ju them që, ej, miq, keni shumë gjëra për të bërë ndryshe. Dhe ballafaqimi me qytetarët ka treguar se sa vlen secili nga ju. Nëse funksionimi i makinerisë politike të Partisë Demokratike edhe në këto situata, ne do të kishim totalisht ndryshe. Dhe për të përballur, qoftë fytas, se tek e fundit fare vota është liri dhe liria mbrohet. Për lirinë nuk ka çmim. Unë nuk kam parë që makineria e PD-s të funksionojë, ka shumë gjëra për të bërë ndryshe. Duke filluar që nga përgjegjësia e atyre që guxojnë të jenë pjesë e elitave drejtuese, për të marrë përgjegjësi. Të marrësh përgjegjësi është diçka e madhe. Fakti që ju keni fituar suktin, është një treguesi që Partia Demokratike mund t'i fiton të këtë zgjedhje, nëse do të përdorte një tjetër strategji? Është një pyetje pak delikate, për jetë vërtetës. Nuk është, si të themon ty, një sukses i ashtë zakonqëm dhe fitoria suktit, sepse është fituar suktit, është fituar dhe katuniri, kjo është një bastion i të djathës. Unë ndryshova një model, një mentalitet. Pra me bashkëpunëtorët e mi, unë Gjerasin t'i falenderoj, ndryshuam një model, një mentalitet, i cili është ngujuar, ishte ngulitur thellë me fjalë që sukti kontrollohet dhe menaxhohet dhe i përket totalisht të majtës. Jo. Sukti ka një komunitet të shkëlqyer të jashtëzakonshëm. Ka përbërje heterogjenësh, mënyra se si u menaxhuan burimet njerëzore të Partisë Demokratike, financat pothuajse zero, jo pothuajse kanë qenë zero, sa që nga Partia Demokratike në qendër janë vënë në dispozicion, pra për nga Durrësi, gjithsej vetëm 30 flamuj dhe asgjë më tepër. Por mënyrë se si i menaxhon burimet njerëzore, kontaktet e tjera tjera, i kam deviju me dashje pyetjes tuaj për hir të vërtetës, për të qenë korrekt, sepse nuk kam dëshirë që sot ta trajtojmë këtë temë e a mund të kishim? Absolutisht që po. Absolutisht që po, shumë e thjeshtë ajo punë. Jo mund të kishim.
Por un kam shpresuar që minimalisht në Durrës do të ishim të paktën 8-6 për Partinë Demokratike dhe një mandat do ta merrte opozita. Lësia. Edhe un kam parë më fjalë që nuk ka funksionuar. Ka patur boshllëqe. Qoftë në skema, qoftë në skenare. Programi I Partisë Demokratike për hirë vërtetës ka qenë një program shumë I pranueshëm nga qytetarët. A u transmetuar ky program? Jo, ka patur boshllëqe. Ka patur boshllëqe. Por nuk janë boshllëqet që prezantoi Partia Demokratike përballë qytetarit, të cilët përcaktuan rezultat. Jo. Trashëgimia, krimi dhe paraja e pushtetit deformuan vullnetin e qytetarëve. Kjo e mbyll gjithë. A ka shumë gjë për ndryshuar Partia Demokratike? Maksimalisht po. Gjithçka mekanizmat kishte prodhuar Partia Demokratike, ballëvaqimi do të ishte shumë I ashpër, sepse Partia Demokratike për hir të vërtetës ka prezantuar qytetari përballë alternativës së saj. Nuk ka lëvizur as me skorta, as me ushtri, as me të krimit, as me të pushtetit, as me polici. Unë 20 e sa dit kam lëviz, po thuj se vetëm me dy djemë të mi, edhe me disa bashkëpunëtorë, që nuk shquen as për krime, as për para. Pra, kjo është një ballëfaqim, kjo është një e vërtet. A ka gjëra për ndryshuar? Ka shumë. Edhe nëse do të kishe mendimin tim, unë do të kishe dëshirë që nuk kemi vonë për të ndryshuar modelin 30 vjet të abuzimet nga të dy krahat. Kemi shumë gjëra për të ndryshuar. Po le ta fillojmë që sot. Po shumë I thjesht. Do kurajo. Nuk ndryshimi nuk vjen nga vetëm nga një individ, as nga dy. Problemi është që duhet të ndryshojë modeli I shoqërisë. Të prodhohet një shoqëri sa më reaguese. Sepse ajo që ka ndodhur 25 do të ketë ndikim tek çdo qytetar. Për hir të vërtetës, ato kategoria qytetarëve që janë 25, 30 apo 35% janë indiferent ndaj politikës. E kanë vështirë ta perceptojnë çka ndodhur në realitet. Ka ndodhur gjëra që për hir të vërtetës janë të frikshme për ato që do vinë nesër në pushtet. Sepse kontrollon gjithçka. Unë do t'ju dërgoj një episod shumë të rëndomt. Por ky episod I rëndomt do të tregoj deri ku kanë hyr mekanizmat e partisë pushtet për të kontrolluar dhe deformuar votën. Nga zyra punës dihet një fjalë që personat të cilët bëjnë kërkesa për punësim, zyra punës ju ofron mundësi trajnimi. Një miku im, bashkëshorti I punonte, kishte një floktore. Dhe kishte 5 apo 6 apo 4 kursante të cilët realizonin kurset për floktore. Kanë ditë dhe numrat e telefonit të floktoreve. Sa persona kishin në shtëpi, janë telefonuar dhe janë kërcënuar për të shkuar për të votuar. Pra, zonja e cila kishte licencën, është telefonuar dhe ju kanë dhënë emër mbi emër të kursantëve të cilët do t'i merrten në telefon dhe duhet të shkonin të votonin. Është ushtruar drejt për drejt trushtinë e drejt për drejt nëpërmjet fotokopjeve të kartave të identitetit që ne dimë edhe ku do votoni ju. Një qytetar I thjesht, një nënpunës I shtetit, përballë bukës fëmijëve, sepse këtu mos ligjërojmë shumë bukur ne, por unë kam hyrë në familje të cilat diskutoshin mbi jetesën. Mu më vjet turp që jam shtetës I këtij shteti, kur shoh që akoma ka familje që diskutojnë bukën e gojës, kur shoh që akoma ka familje që flenë për dhe, kur shoh që banesat të dëmtuara, I familjarë nuk merë zhdëmtimin që I takon, që I ka dhënë shteti, nga parat e shtetit, jo parat e veta, dhe I merë dikushi, çekjet 5 milion, për t'i marë në, janë 360 sa familje, vëtë në bashkinë sukë të cilë, të ejtën dhe të premtën ju kanë ofruar nga 1.000 dirë në 5 milion lek të vjetra, nga 1.000 euro dirë në 5 milion. Pra I vinte njoftimin nga banka, që llogaria juaj u kreditua. A ka transparencë për ato? A dini ju mi fjalë që ato pjesë dërmuese nuk ju ka takuar për t'i marrë këto para? Ti mund thua Osman se si ke denoncuar. Po s'kam qenë pjesë e komisionit për të verifikuar nëse këto kjo banesë është dëmtuar apo jo. Po shumë e thjeshtë. Ne kemi listën e banesave të cilët janë komisioni I ka verifikuar në fillim të procesit. Janë listat të cilët janë dorëzuar. Është shumë e thjeshtë. Ja ku kemi prokurorin. Unë po deklaroj publikisht. Prokuroria e shtetit të verifikoj këto lista. Listat e dorëzuar nga momenti I parë kur janë pra ndodhi tërmeti. Listat e parë që janë dorëzuar. Dhe të verifikoj listat që janë miratuar
22, 23, 24. Shumë e thjesht, janë një krim I pastër elektoral. Po, jo vetëm elektoral, po është krim shtetëror. Pra janë bibi, afërsisht në shkallë vendi, pra Durrës Tiranë, dhe Krujë dhe Kujtakon, që ka përfshi Tërmeti, janë bibi 2000 familje, të cilat llogaria ju ka kredituar, po ne kemi familje të tjera të cilat akoma nuk janë përfshirë. Ja, shumë e thjesht. Dhe kjo është e keqardhja që unë djej. Kjo është e keqardhja. A mund të kishim bërë diçka ndryshe ne? Absolutisht po. Absolutisht po. Sidomos funksionimi dhe bashkëpunimi I makinerisë elektorale. Por përballë një shteti është e vështirë. Ky lloj modeli është vështirë të rrëzohet nëpërmjet votës. Është vështirë të rrëzohet nëpërmjet votës. Dhe ky lloj modeli është vështirë të rrëzohet nëpërmjet këtyre mekanizmeve të vogla apo marrëveshje të fshehta politike. Po nëse është vështirë nëpërmjet votës, si mund të rrëzohet? Ka alternativa demokratike sa të duash, Shqipëria ka eksperiencë dhe bota ka eksperiencë për të ndryshuar. Reagimi I shqiptarëve ka ndryshuar diktatura, jo mos të ndryshoj modele të tilla që A keni dinë ju se çfarë ka ndodhur me ato familje që në 25 prill votuan Partinë Demokratike pavarësisht të presionit apo në temën e shitblerjes së votës? Kam dieni ose kam marr informacione verbale që disa qytetar janë dhunuar nga eksponent të Partisë Socialiste. Pra janë biseda, por nuk I kam të konfirmuar për të qenë korrekt, të cilët janë dhunuar sepse kanë marr paratë dhe aty është ju dalin votat, pra parat e hargjuara me votat e pritura nuk ju dalin. Unë, me rezultatin që ato kanë pritur në sukth dhe me rezultatin që morëm ne, ju them që I takon tarifët edhe gjysma e Durrësit me parat që kanë hargjuar ato për deformuar votën e qytetarëve të sukthit. Por, ju siguroj gjë, nëse do marr një informacion, qoftë dhe si qytetar, do të reagoj me çdo lloj emri apo individi dhe institucioni. Shumë e thjeshtë. Sepse kam bashkëpunuar me to rreth 25 ditë, 26 ditë apo një muaj. I kam miq dhe bashkëpunëtor pjesë ndërmuese të qytetarëve të Suktit, duke filluar që nga rrushkulli apo hidrovori, edhe Sukti apo Kulla, I kam miq të mia për Perlati, të cilin gjë rastin ti falenderoj ti përshëndes, janë të mrekullueshëm, janë të jashtëzakonshëm, ka qytetar të mrekullueshëm, siç ka mi fjalë dhe kudo, njerëz që antivlerë shoqërisë. Pjesë e rëndësishme e fushatës Partisë Socialiste ka qenë edhe kryetarja në detyrë e Bashkisë së Durrësit. Qytetarët nuk ka pasur nga opozita një vëmendje në lidhje me këtë, qoftë edhe për faktin që në Durrës nuk kemi një kryebashkiak të zgjedhur. Sa të rëndësishme shikoni këtë proces? E para jo nuk është kryetari bashkie. Pra ajo kryen detyrën e mëruar. Sepse kryetari I bashkisë, pra pushteti vendor zgjidhet nëpërmjet votës. Menaxhimin e pushtetit të bashkisë vazhdon ta ketë I famshmi Van Gjushdako. Dhe ai që po përgatitet me qenë asë konkurent për bashkinë e Durrësit, Ardian Çela. Këto kanë qenë eksponentët kryesorë. Këto dy eksponent, kur u ballafaquan në sukth për jetë vërtetës, ndërtuan një skenar tjetër duke futur në lojë bashkëpunëtarët. Unë do të tregoj një gjë shumë të thjeshtë dhe të turshme. Partia Demokratike me 22 më në mos gaboj, pra të ejtën, kishte takimin përmbyllës në Durrës. Ishte një orar I deklaruar publikisht. Kanë ruajtur orarin kur strukturët e Partisë Demokratike në Hamallaj sektor kemi qenë pjesë e përmbyllës, kanë vrapuar me qeska, jemi informuar nga qytetarët, nga banorët e Hamallaj sektor që ej, makineria elektorale e Partisë Socialiste duke shfrytzuar mos prezencën tuaj në terren, kanë vrapuar për të shpërndarë ndima edhe zarfe. A e kuptonë mi fjalë? Si puna ti që shkoj roja me biseduar me një, edhe u borë shkojmë me vrapë të vjedhim shalqinin. Këto janë modelet. Kësë është modelet që ne ofrojmë. Ne ofrojmë diçka totalisht ndryshe. Pra kjo është e konfirmuar. Kemi ndërprerë pjesëmarrjen, por vetë trafiku na e vështërsonte udhëtimin, Po jemi ballafaquar me një realitet. Po, kanë ardhur, emrat na I kanë dhënë, por nuk I denoncoj për një arsye, sepse çdo qytetar ka të drejtë I majtë e djathtë të ofrojë
të bëj fushat, por kanë vrapuar me qeska duke shpëndar ushqime, ndima, dhe zarfe, thonë njerëzit në zë, nuk I kam parë, por kam parë që po, kam dëshmi që kanë ofruar ndima. Kjo është një turpë. Pra partia në pushtet kishte frikë nga mënyra se si u e menaxhuam situatën, të dilte dhe shpërndante. Sepse këto e kanë, pra, kush janë tre elementet e këtyre? Mundësi që ofronë pushteti, paraja dhe krimi. Atër që farë ofronë dhe pushteti, nuk kishim mundësi ta parandalonim. Sepse ja ofronë në përmjet shërbimeve që ka, por minimizuam prezencen e presionit dhe të parave. A kemi patur incidente? Absolutisht po. Tek e fundit fare, kam qenë drejtues politik për t'i menaxhuar në shërbim të qëllimit tim. A kemi mund me eliminuar çdo? Jo. Pse? Është një strukturë shtetërore e cila në çdo qeliz ka ndërhyrë. Ndaj dhe deklaruan fillim. Dhe ai deklaroi. Rezultati 25 prillit nuk është rezultat I shprehur nga qytetarët. Është vullnet I deformuar nga paraja, nga krimi dhe nga pushteti. Dhe këto kanë funksionuar si një mekanizëm I vetëm. Çdo qeliz e shtetit dhe pushtetit është bërë pjesë e makinerisë elektorale të Partisë Socialiste për të deformuar vullnetin e qytetarëve. Dhe kemi rezultatin. Të presim se si do shkojnë proceset. Unë parë se më mbyll, do kishte dëshirë që qëndrimi I leadershipit të Partisë Demokratike ishte shumë më kurajos. Që do thotë për zgjedhjet duhet të shprehet më drejt për drejt, sepse e presin qytetarët. Kjo është një mesazh shumë I sor, imi ndaj Zotit Bashë dhe I strukturës së Partisë Demokratike dhe I kryesisë së Partisë Demokratike. Qytetarët po shpresojnë për një qëndrim më të drejt për drejt të leadershipit të Partisë Demokratike dhe leadershipit opozitës Zotit Bashë, Partisë Vërtetës. Dhe unë e dua më të drejt për drejt qëndrimin përballë kësaj çfarë ka ndodhur. Është vështirë mi fjalë të flasim me një gjuhë të koduar përballë qytetarëve, sepse shqiptarët janë të mërzit. Dhe mua më frikson ajo çfarë do të ndodhë nesër. Po përgatitet një eksod më I frikshëm I largimit të shqiptarëve nga troja shqiptare. Dhe pasojat do të jenë jo vetëm për Shqipërinë, por për kombin, sepse në Ballkan dhe situatë gjeopolitike do të prodhojnë ngjarje të mëdha, të cilët do kenë efekte. Por largimi I të rinjve intelektualëve dhe I zanashive, sa po të hapen kufit, do tjetë më shumë se I frikshëm. Unë do të kisha dëshirë që politika shqiptare ishte shumë më e përgjegjshme. Në të kundërtët, pas disa kohësh, për ballë kësaj situate, unë do t'i drejtohem në cilësinë e një qytetari reagues ndaj padrejtësive të çdo krahu, I do t'i drejtohem shqiptarëve që jetojnë jashtë vendit. Vëllezër dhe motra të emigracionit, ne ndjehemi të pafuqishëm për të përballur me çfarë po na ndodh, marrim përgjegjësinë tonë dhe e jeneni, boni pjesë, të përballemi dhe të ndryshojmë situatën. Duket si pak alarmante, por vërtet është alarmante. Në çdo moment dëgjojmë bisedat të tilla për largim nga Shqipëria. Atëherë, ne këtu kemi gjithçka. Kemi investuar gjithçka, të parë tonë dhe ne. Atë çfarë nuk e bën bukur dhe mirë të parë tonë, hajtë ta ndryshojmë ne. Sepse nuk po shpikim, I kemi modelet e gatshme. Ne thjesht të bëjmë përshtatjet. Por mirë me një grup hajdutësh, është e vështirë. Dhe ne që kemi ngelur këtu, duhet marrim përgjegjësinë, të skuqim të ulim pa kokën dhe themi, ej, vlezër, Shqipëria është e jona. Ofroni, ta frenojmë. Dhe të ta ndryshojmë modelin. Qoftë për njërin, qoftë për tjetrin. Dhe nuk është kusht se je kryetari Partisë Socialiste apo Partisë Demokratike. Është përgjegjësi. Dhe në varësi të rezultatit, merr përgjegjësi të shumë e thjeshtë ajo punë. Sepse të përjeshëm, është vërtet që ne jemi Ballkanës. Dhe Ballkanësit si them dashurohen pas miteve, pas idhujve, jo pas vlerave. Por sot globalizmi ka sjellë një model të ri. Sepse ato që ne ndoshta na duheshin vite për t'i asimiluar nëpërmjet studimeve, sot brezili merr për gjysmë ore nëpërmjet internetit. Atëherë hajde përshtatemi. Ky është realiteti. A është I frikshëm? Është më shumë se I frikshëm.
A mundemi dot ne? Unë besoj që po. E nëse s'mundemi, I drejtohemi emigracionit, të marr përgjegjësitë për trojet, për tokat, për nënat, për baballart, për familjarët. Dhe për t'i dhënë mësim, njëri ka dhe krahu tjetër. Sepse Gjermania, Anglia nuk janë ndërtuar nëpërmjet këtyre lloj skemave dhe vjedhjeve. Jo, respektimit të vlerave, respektimit ligjit. Shqipëria është një pasuri e frikshme. Nga rajon, aq shumë pasuri kemi. Qoftë nëntokësore, qoftë mbitokësore. Ujore gjithçka. Malin, detin, kotrët, fushat. Dhe ja ku jemi. Dhe kjo është një skenar. Por kjo nuk është vetëm skenar për Shqipërinë, sepse do të ketë pasojë edhe për kombin. Dhe ne dimë se pesha geopolitike që ka faktori shqiptar në Ballkan. Pra jemi vetëm shtet që kemi edhe 5 degë të shpërndara. Mos flasim sot me fjalë kush do të jetë pra si do të reagojmë si komb. Sepse edhe kjo është një dobësi e poj politikës shqiptare. Kjo tregon që politika shqiptare diku e ka varë xhaketën për te Tiranës, Prishtinës edhe Shkupit. Sepse në një situatë të tillë është e pafaqshme politikën shqiptare sot pas 30 vjetësh demokraci të mos mbledh faktori shqiptar të ndërtojnë një strategji afat shkurtër, afat mesme dhe afat gjatë, ku janë fatet e kombit. Por këto kanë frikë të flasin edhe në emër të interesave kombëtare, të vërtetën, sepse diku e kanë varë xhaketën dhe kanë frikë sepse I tërheqin. Këto janë realitete. Po a do I pranojmë? Jo, a mundemi dot? Dhe tash s'kemi mundur. Kjo është realiteti. A nisi kemi tentuar, kemi folur. A duhet të ndërsojmë strategji? Absolutisht po. Dhe I rikthehemi po pyetjes, sepse dolëm se na dhëm për jetë vërtetës. Dhe I kërkoj falje dëgjuesve, sepse ndoshta I mund të kemi lodhur me. Por kjo është një realitet I frikshëm. Çdo garë ka një fitues. Ne bëjmë gara, ne bëjmë luftë. Ne bëjmë luftë. Por këtë radhë raportet kanë qenë të frikshme. Një makinë pushtet-shtet në funksion të tetërsimit të votës. Ja arritën. Absolutisht. A do ta gëzojnë? Absolutisht jo. Pushtet që nuk gëzohet. Çdo mekanizmi të bëjë rama. E ka të vështirë ta gëzojë këtë pushtet. Sepse shqiptarët e dinë mirë dhe një pushtet I vjedhur nuk gëzohet, nuk trashëgohet. Kemi eksperiencën edhe në këto 30 vite e kemi patur me shumë dallë demokracinë. Me ulje ngritje. Pushteti I vjedhur nuk gëzohet. Dhe absolutisht pushteti I vjedhur nuk është për shërbim ndaj qytetarëve. Sepse siç erdhi në moment vjedhjes, po të njëjtën gjë do të arrijë vjedh për të mbajtur pushtetin. Kjo është realiteti jonë. Faleminderit. Faleminderit juve.